që jam kumanovar, kumanovarë gjithmonë e kanë tregu vetën në momentet më të vështira. Ishte momenti edhe i luftës, këtë treguan patriotizëm. Edhe për humanitetin treguan kumanovarët. Ja këti momentit, në këtë rast, këtë treguan vetën në koncept humanitar. Saj përket si Nurdin Fetahu, unë pasë që punoj në shkollë e fillore Bajram Shabani, kisha një angazhim, një obligim që të kujdesim sa më shumë për këtë pjesëmarrje të ndihmës së shkëlqim Zumerit, ku pas vet jam prind, besoj që edhe së cili prind preket për fëmijën e vet. Kështu që organizova me kolekt, ku një pjesë e madhe kanë ardhur në koncert me nxënësit, por dhe pasi që jam antar i Bajram Shabanit, ne e përkrahëm edhe me një entuziazëm, me një kontribut sa do kudo, unë munduam që të realizohet këtë koncert. Edhe si që pa të dhe ju, publiku, sala është e përplot, edhe shpesoj që sa do kudo një ndihmë do të japim edhe shkëlqimit. Kujtë shërëjmë sa ma të shpejtë. Si që po e shifë një...